Eu parece nem fixou-me me to. Se pari është nostalgia. Këngët e larjes mund të na kujtojnë marrëdhënie të kaluara dhe të na sillin ndjenja nostalgjie dhe kujtime edhe pse ne mund të jemi në krahët e dikujt tjetër. Një tjetër arsye mund të jetë empatia. Edhe nëse jemi të lumtur në marrëdhënien aktuale, mund të kemi empati me emocionet e shprehura në këngët e larjes. Gjithashtu edhe që një këngë e larjes mund të sillë një çmim emocional ose check.